ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të dashur vëllezër, profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith që transmeton Ebu Abdurrahman Muawiya ibn Abi Sufjan Sakhr ibn Harb radhiyallahu anhu thot, profeti thot: La tulhifu fil mas'ala فلا يسألني أحد منكم شيئا فتخرج له مسألته مني شيئا وأنا له كاره فيبارك له فيه. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: mos lypni me ngulmim. Në qoftë se dikush prej jush kërkon diçka prej meje dhe unë detyrohem që me ja dhën, por pa pëlqim, le ta di se nuk do ketë bereqet, s'do ketë mirësi. Hadithi tregon se njeriu edhe kur ka nevojë nuk duhet që të lyp me ngulmim. Lypja kur njeriu nuk ka nevojë është haram. Ndërsa kur ka nevojë nuk duhet që njeriu të lyp me ngulmim. Ja kërkon diçka tjetër, po ja dha mirë, si ja dha, vazhdo. Nëse dikush kërkon prej një tjetri me diçka me ngulmim dhe ai detyrohet me ja dhën, ndërkohë që nuk e pëlqen, nuk do me ja dhën, le ta di se nuk do ketë bereqet, do ketë mirësi. Në hadithi mësohet se kur njeriu merr lyp dhe arrin të marrë diçka përmes lypjes, dhe ndërkohë që nuk ka nevojë, le ta di se s'do të ketë bereqet, s'do ketë mirësi. Dhe gjithashtu nëse ka marrë diçka me ngulmim për një tjetri, pa pëlqimin e tij, s'do ketë bereqet dhe mirësi në të. Pra nëse ka marrë duke lypur, kuptohet. Profeti sallallahu alaihi wasallam u mori besën disave për shokët e tij që të mos kërkonin gjë për njerëzve. Dhe disa prej tyre nuk kërkonin qoftë edhe gjëra të vogla, që në fakt nuk lejohet me i kërkuar, por ata nuk i kërkonin për njerëzve. Thot Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu, na tha i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: Ela tubayi'una Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? A nuk po jepni besën të dërguarit të Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Fa qulna qad bay'naka ya Rasulullah. I tham, ne ta kemi dhënë besën ty. Dhe sa po ja kishim dhënë besën, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Profeti tha, pra, ela tubayi'una Rasulullah? A nuk po jepni besën të dërguarit të Allahut? Qala fa basatna aydiyana wa qulna qad bay'naka ya Rasulullah.
Fa'ala ma nubayi'uk. Thot i shtrim durët dhe tha mu i dërguar i Allahut, ne ta kemi dhënë besën, tashmë për çfarë t'japim besën? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, wa tuqimu as-salawat al-khams wa tuti'u Allah." Tha të adhuroni Allahun, mos i bëni shok atij asgjë. Të falni 5 namazet dhe t'i bindeni Allahut. Qala wa asarra kalimatan khafifa. Dhe tha edhe një fjalë me zët ullët. Ella tes'alu an-nase shay'an. Tha një gjë me zët ullët. Tha mos kërkoni gjë për njerëzve. Qala ar-rawi wa laqad ra'aytu ba'da ulaika an-nafar yasqutu sawtu ahadihim fala yas'alu ahadan an yunawilah. Thot kam parë disa prej atyre që i dhanë besën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur i binte rripi, nuk i thoshte tjetrit ma jep, por zbriste nga kafshën dhe e merrte vet. Profeti u tha mos kërkoni gjë për njerëz. Dhe ata e kuptuan me domethënie përfshirëse. Menduan se përfshinte edhe gjërat e vogla. Dhe nuk kërkonin për njerëzve gjëra sa do të vogla qofshin ato. Kërkosh prej tjetrit jap abdes, ujin e abdesit, ta jap një sen që e ka më kollaj ta sjell, nuk ka gjë, lejohet. Por më e mirë është mos kërkoj gjë tjetrit, me i bë punën vet. Dhe këta shok profetit sallallahu alaihi wasallam, këtë këshill profetit e morën si të përgjithshme. Dhe nuk kërkonin asgjë prej njerëzve. Nga kjo ne mund të kuptojmë se njeriu duhet ta ruajë aq shumë veten, ta ruajë aq shumë dinjitetin, integritetin moral, saqë edhe gjërat e rëndomta që nuk quhen në gjë me ja kërku tjetrit, më mirë mos me ja kërku. Aq larg duhet me i qëndruar lypjes. Saqë edhe gjërat vogla që njerëzit nuk i quajnë gjë, dhe nuk kanë problem, nuk është haram me ja kërkuar tjetrit, më mirë është mos me ja kërkuar tjetrit. Kaq larg pra me qëndruar lypjes dhe kërkimit. Thawbani radiallahu anhu tregon e thot: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Men takaffala li alla yas'ala ahadan shay'an wa atakaffal lahu bil jannah. فقلت أنا يا رسول الله. قال فكان لا يسأل أحدا شيئا. Thawbani radiallahu anhu thot, profeti sallallahu alaihi wasallam një herë tha: Kush merr përsipër të mos kërkoj gjë për njerëzve, të mos lyp asgjë për njerëzve, dhe unë marr përsipër që ai të jetë në xhenet. Thawbani thot, thash unë i dërguar e Allahut, dhe kështu në zbatim të kësaj fjale që i dha profetit, Thawbani nuk kërkonte asgjë për njerëzve. Thuhet në një transmetim të këtij hadithi në Sunenin e Ibn Majahs, se Thawbanit radhiyallahu anhu mund t'i binte rripit nga kafsha. Edhe nuk i thoshe tjetrit ma jep, po zbriste dhe e merrte vet. Hadithi tregon se njeriu kur jep fjalën duhet ta mbajë. Hadithi tregon gradën e lartë Thawbanit radhiyallahu anhu, mbajti fjalën. Thawban radhiyallahu anhu i dha fjalës profetit kuptim përgjithshëm. Profeti qëllimi i profetit ishte mos me lyp, mos me uashtri dorën njerëzve, por Thawbani i dha kuptim përgjithshëm. Jo vetëm që nuk lypte,
dhe nuk kërkon ndër për njerëz që t'i plotësonin nevojat, por edhe gjërat vogla që s'kishte gjë më kërkuar, nuk i kërkon ndër për njerëzve. I vinte rripi dhe nuk i thoshte tjetër më jep, po zbrisë dhe e merrte vet. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith tjetër. Thot la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta ya'tiya yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush vazhdon për ju të lyp, ka me ardhur ditën e gjykimit dhe nuk do të ketë asnjë copë mishi në fytyrë. Një shpjegim thot, Allahu ka për ta poshtruar. Dhe poshtrimi prek fytyrën e robët, se pjesa më e nderuar në trupin e njeriu është fytyra. Në ditën e gjykimit do të vini poshtruar për shkak të lypjes. Shpjegimi tjetër është se s'ka për të pas mish në fytyrë. Do t'i bjerë mishi copa dhe s'ka për të pas asnjë copë mishi kur paraqitet para njerëzve ditën e gjykimit. E turpron Allahu mos ketë asnjë copë mishi, shëmtohet në fjalë. Në këtë botë, në dynja, lypja e shëmton fytyrën e njeriu moralisht, prek moralin dhe dinjitetin, prek fytyrën, njeriu që lyp bëhet pa fytyrë. Është njeri i pa fytyrë, me fjalë. Dhe në ditën e gjykimit do bëhet realisht. Allahu subhanahu wa taala jo vetëm që do ta poshtroj moralisht, por edhe mishi i fytyrës do t'i bjerë dhe nuk do t'i mbetet asnjë copë mishi në fytyrë. Profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot: Men sa'ala an-nasa takathuran fa inna ma yas'alu jamran falyastaqilla aw liyastakthir. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush kërkon për njerëzve përshtuar pasurinë, jo se ka nevojë, po përshtuar pasurinë, ai kërkon të ngjij zjarr. Domethënë kërkon diçka që e çon zjarr, dhe për shkak të cilës do vuajë zjarrin në zjarrin e xhehenemit, ose vetë pasuria që ka marrë përmes lypjes, kur s'ka pas nevojë me lyp, do t'i bëhet zjarr. Për shembull, pasuria e zeqatit, për cilës nuk kemi zeqatit, do kthehet ditën e gjykimit në pllaka të skuqura në zjarr dhe do t'i vendosen njeriu në shpinë dhe në anët të trupit, siç ka përmendur Allahu në Kur'an, ari dhe argjenti. Tuj'alu lahu safaihu min an-nar fatuhma fi nari jahannam fatukwa biha janbuhu wa dhahruhu walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Domethënë pllakat e arit të argjentit, për të cilave nuk është dhënë zakati, do të skuqen, do të përcollohet balli, ana e trupit dhe shpina, siç ka përmendur Allahu në Kur'an. Që dhe ajo pasuri që e ka dhënë njeriu me lypje, ndërkohë që s'ka pas nevojë, thjesht ka lyp për të shtu pasuri. Dhe ajo pasuri do t'i bëhet zjarr, të ngjijë zjarri, siç thot hadithi fjalë për fjalë, që një kuptim mund të jetë që pasuria që e vën njeriu me lypje, ndërkohë që s'ka pas nevojë me lyp, do e çojnë zjarr dhe do vujë dënimin zjarr në xhehenemit. Kuptimi tjetër është vetë kjo pasuri kthehet në shëngjë zjarri dhe dënohet me ton zjarr në xhehenemit. Atëherë men sa'ala an-nasa takathuran fa inna ma yas'alu jamra. Kush lyp për njerëzve, për shtuar pasurinë, jo se ka nevojë, ai lyp shëngjë zjarri. Let kërkoj shumë apo pak. Let mbledh shumë pasuri apo pak. Apo le të bëj shumë zjarr e thëngjij zjarri për vete, apo pak. Këto janë shpjegimet që kanë dhënë dietarët pjesës së fundit të këtij hadithi. Profeti sallallahu alaihi wasallam
Ka thënë një hadith tjetër: Inna al-mas'alata kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajha. Hadithi është transmetuar nga Samura ibn Jundub, thot profeti sallallahu alaihi wasallam: Inna al-mas'alata kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajha. Lypja është gërvishje me të cilën njeriu gërvish fytyrën e vet. Illa an yas'ala ar-rajulu sultanan aw fi amrin la budda minhu. Por bën përjashtim rasti kur njeriu kërkon atë që i takon prej sultanit, ose kërkon kur e ka të domosdoshme, kur është në kushte domosdoshmëria. Hadithin e ka shënuar Tirmidhiu dhe është hadith i saktë sipas Tirmidhiut. Atëherë lypja ja gërvish fytyrën njeriu, siç thot hadithi, me përjashtim të rastit kur njeriu lyp ose kërkon nga sultani, nga prisi apo drejtuesi diçka që i takon. Kërkon për shembull pjesën që i takon në arkën e shtetit. Gjithashtu, përjashtim bën dhe rasti kur njeriu ka nevojë. Nuk ka me çfarë mbahet, nuk ka me çfarë të ushqehet. Në këtë rast i lejohet me lyp, por më e mirë është mos me lyp. Siç e kemi thënë disa herë, do të përmend edhe hadithe të tjera që tregojnë për këtë gjë. Profeti ka thënë në minber, ka përmendur sadakan, ka përmendur ndershmërinë e ta'affuf, pra mos me lyp. E pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wal yadul ulya khairun min al yadi sufla, al yadul ulya al munfiqa was sufla as sa'ila." Profeti ka thënë: "Dora e lartë është më e mirë se sa dora e ulët." Dora e lartë është dora dhënëse, ndërsa dora e ulët është dora lypse. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith tjetër: "Men nazalat bihi hajatun, men asabathu hajatun, fa anzalaha bin nas lam tusadd hajatuhu. Wa man anzalaha billahi azza wa jall fayushiku Allahu lahu bi rizqin ajilin aw ajil." Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Kë e kap një hall, kujt i bie një hall dhe kërkon nga njerëzit që t'ia plotësojnë nevojën, nuk do t'i plotësohet nevoja. E kush i lutet Allahut që t'ia plotësojë nevojën, Allahu subhanahu wa taala së shpejti do t'i jap rrisk atij, ose me kalim në kohës, më vonë. Allahu subhanahu wa taala do t'ia plotësojë nevojën. Kështu që kur njeriu bie në një hall, kur ka nevojë, mos ashtri dorë njerëzve, mos lyp, se nuk është ky sebeb për plotësimin e nevojës, por t'i lutet Allahut, t'i drejtohet Allahut, se Allahu ka në dorë thesaret e gjallësisë. Dhe Allahu i lartësuar ka me i dhënë risk të t'ia plotësojë nevojën, shpejt apo me vonesë. Por gjithsesi Allahu i lartësuar ka për t'ia dhënë risk. Hadithi na nxit që mos u drejtohemi njerëzve për plotësimin e nevojave tona, por t'i drejtohemi Allahut. Të punojmë dhe t'i mbështetemi Allahut, e të mos mbështetemi tek njerëzit. Por nuk kam pengesë ti thuar dikujt që ndërmjetësoj për shembull për ty, për diçka që është e lishme, që është e lejushme, për të zënë një vend pune, ose ti thuar dikujt që ta kryej një punë, ta mbaroj një hall, që ty të lejohet, dhe personi që do të ndërmjetësoj apo do ta kryej punën nuk e dëmton. S'ka gjë. Qabisatu ibn Abi Bishr, Qabisatu ibn al-Muharib radiyallahu anhu,
tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam për ky kabisa thot tahammaltu hamalatan fadhhabtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as'aluhu fiha. Thot ndodhi një konflikt mes disa njerëzve. Dy grupe njerëzish u përfshin në një konflikt armatosur. Edhe u derdh gjak. Thot unë mora përsipër shlyrjen e gjakrave për pajtimin e tyre. Mund të shpërthejnë luftë për shembull mes dy fisesh apo mes dy grupe njerëzish. Edhe vriteshin nga dyja palët, këtej dhe andej. Dhe kishte njerëz që ndërhynin për pajtimin e gjakrave. Duhej që personi që hynte për pajtim të merrte përsipër shpagimin e gjakut. Edhe thot unë mora përsipër që të shpaguaj gjakun. Edhe i pajtova. Dhe shkoha ke profeti dhe i lypa pasuri për shlyrjen e këtyre detyrimeve, për shpagimin e gjakrave të derdhura. Profeti sallallahu alaihi wasallam më tha: "Qala fa'aqim hatta ta'tiyana as-sadaqa fa na'muruka biha." Profeti sallallahu alaihi wasallam na'muru laka biha. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Qëndro këtu derisa të na vinë sadakaja, domthonë pasuritë e zakatit, edhe do të jap urdhër që të mbarojnë punë, të japin ty për të la gjakrat." Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam i thotë: "Ya qabisa inna al-mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha." Fa o qabisa, lypja u lejohet vetëm tre njerëzve, tre lloje njerëzish. Lloji i parë: rajulun tahammala hamalatan fahallat lahu al-mas'alatu hatta yusibaha thumma yumsik. Një njeri që ka marrë përsipër të shpaguaj gjakrat e derdhura në një konflikt që ka shpërthyer mes dy njerëzve apo mes dy grupe njerëzish, për t'i pajtu njerëzit mos derdhin më gjak. Këtij njeriu i lejohet që të kërkoj aq sa ka marrë përsipër si detyrime për shlyer. Ka marrë përsipër si detyrime ndaj njerëzve. Jo më tepër, vetëm aq sa ka marrë përsipër si detyrime. Të shlyej këto detyrime, pra shpaguaj gjakrat e derdhura e pastaj të heq dorë. Si lejohet lyp më tepër. Se ka njerëz që abuzojnë, për shembull merren me pajtimin e gjakrave. Edhe në vendin tonë, ata që merren me pajtimin e gjakrave nuk janë njerëz të pastër, ndershëm. Nuk e kanë hallin dhe nuk e kanë shqetësimin që të pajtojnë njerëzit e të ulin tensionet, por halli i tyre është me zhvat pasuritë e njerëzve. Edhe merren me lloj-lloj muhabetesh, madje ka për tyre që dhe nxisin konflikte. Allahu na ruajt. Përsa këtu bëhet fjalë për njerëz të ndershëm, të cilët hyjnë me të vërtet për të pajtuar njerëzit, marrin përsipër detyrimet edhe pastaj kërkojnë që t'i shlyejnë këto gjakra. Wa rajulun asabathu ja'ihatun ijtahat malah fahallat lahu al-mas'alatu hatta yusiba qiwaman min 'ayshin aw qala sidadan min 'ayshin. Thot dhe një burr që i bie një katastrofë dhe ja shkatron pasurinë. Për shembull, vjen një vërshim uji dhe ja dëmton të mbjellat, ose bie rrepesh shiu dhe ja dëmton misrin e grurin, vreshtin, apo i bie një smundje baktive dhe shuhen. Dhe nuk i mbetet gjë, që dikush mbahet me bakti, ngordhen gjitha baktit. Një tjetër mbahet me misrin, nuk je pas vira një smundje misrit, apo vira një katastrofë, edhe nuk mori fare produkt, nuk ka me çfarë të mahet. I lejohet lyp sa për të mbajtur veten gjallë, jo më tepër. Qiwamen min 'ayshin hatta taquma bihi ma yaqumu bihi min al-mal. Ai sa për të mbajtur veten gjallë, au sidadan min 'ayshin, yani ma yasuddu bihi hajata, au ma yakfihi. Të marr ai sa i mjafton, jo më tepër. ورجل أصابته فاقة حتى شهد ثلاثة من ذوي الحجى من قومه لقد أصابت فلانا حاجة أو فاقة
فحلت له المسألة حتى يصيب قوام من عيش قال سداد من عيش. Edhe njëri që e prek varfëria. Dhe këti njeriu dhe dëshmojnë 3 veta nga fisi i tij. 3 veta të mençur që mbahen për mend. Thon filani është i varfër. Edhe këti i lejohet që të lyp aq sa për të mbajtur veten gjallë, jo më tepër. وما سواهن يا قبيصة فسحت يأكلها صاحبها سحتا. Thot ndërsa rastet e tjera veç tyre thotë kabisa, ka thënë profeti, janë haram. Kush lyp veç këtyre 3 rasteve, le ta di se e ka haram atë që lyp. Profeti sallallahu alaihi wasallam këtu në këtë hadith ka sqaruar rastet kur lejohet lypja. Edhe veç këtyre rasteve nuk lejohet. Ne na intereson të flasim për këtë ditë fundit. Kur njeriu i bie një katastrofë, falimenton biznesi. I bie një smundje bakterie të shuhet, apo zhduket të mbjellat ose nuk japin produkt, ose njeriu në kap varfëria dhe s'ka më çfarë mbahet, i lejohet lyp aq sa i mjafton. Jo më tepër. Kështu që nëse njeriu lyp aq sa i mjafton, kjo lejohet. Por çfarë është më e mira? Më e mira është mos me lyp asgjë për njerëzve. Allahu i lartësuar i ka lavdruar në Kur'an të varfrit muhaxhir, mërgjimtar, të cilët ishin të angazhuar me xhihad në rrugt të Allahut dhe s'kishin mundësi me bë udhëtime në tokë për të kërkuar rriskun. Por dhe nuk lypnin. Dhe ata dalloheshin që ishin të varfër me shenjat që kishin fytyrë. Ata nuk lypnin për njerëzve ose nuk ngulmonin në lypje. Është më e mira pra më dhon këtyre sadakan lil fuqara al muhajirin alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nas ilhafa. Dikush mund thotë po s'ka njerëz tani këtu në vendin tonë që vuajnë kaq shumë dhe janë deri në atë pikë sa që nuk gjejnë ushqim për të ngrënë. Themi dhe mund të ketë. Mund të ketë në të rrallë njerëz cilët vuajnë dhe për ushqim. Por më e mirë është mos me lyp këta. Të punojnë, të përpiqen dhe mos me lyp. Edhe këta. Se do i vjen risku nga Allahu subhanahu wa taala. Allahu e ka lavdruar atë që nuk lypin. Por gjithsesi, nëse nuk ka, i lejohet lyp. Nëse kërkon më të mirë, më e mirë është mbështetja e Allahut, punon, prej që të vjen risku dhe mos lyp. Edhe pse i e keq. Por në vendet tjera jashtë Shqipërisë, gjatë regjimit komunist normal dhe para regjimit komunist, pas mundim dhe varfëri në vendin tonë. Me të vërtetë kishte njerëz që nuk gjinin bukë me ngrënë. Edhe tani ka në tradh njerëz që nuk gjejnë me çfarë më ushqyen, në fshatra, zona të thella, zona periferike nëpër qytete, shumë rrallë. Por në vendet tjera kemi hasur gjendje të tilla. Për shembull ka patur kërkues nxënës dije në disa për vendeve arabe, të cilët kanë kaluar domethënë 1 ditë ose 2 ditë pa ngrënë asgjë. Edhe nuk lypnin, nuk kërkonin. Kishte për tyre që dilin në rrugë me shit era të mira dhe nuk shtriu ashtrinë në dorën tjetër. Nga ana tjetër kishte dhe të tillë që lypnin. Po ajo nuk është kon besimtarit. Nuk është gjë e mirë me fjalë, edhe pse kur njeriu ka nevojë lejohet, po më e mirë është mos me lyp, siç tham. Nuk është kon i besimtarit mirë me fjalë. Për sosur. Abu Huraira radhiyallahu anhu ka treguar se i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Laysa al-miskin الذي يطوف على الناس فترده اللقمة واللقمتان أو التمرة والتمرتان ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس." Profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith ka thënë, nuk quhet miskin
quhet i varfër, një njeri që vërtitet rreth njerëzve, sillet rrotull njerëzve. Domethënë lyp, pashtrin dorën njerëzve dhe lyp. Nuk quhet miskin pra ai që shkon dhe lyp ke njerëzit. Nuk quhet ky i varfër. Po i varfër quhet një njeri që pra nuk quhet i varfër ai që shkon dhe lyp ke njerëzit, edhe njerëzit i japin një hurmë apo dy hurmë, një kafshat, dy kafshata bukë dhe kthehet. Sa do pak që japin, edhe ecën. Japin diçka të vogël dhe ai kthehet. Nuk quhet ky i varfër. Po i varfër quhet ai njeri që s'ka me çfarë të mbahet. Dhe njerëzit nuk e marrin vesh se ai është nevojtar, sepse ai nuk tregon para njerëzve që është nevojtar. Dhe nuk lyp. Ky quhet i varfër. Hadithi e vlerëson më shumë të varfërin që ka nevojë për nuk lyp, se sa të varfërin që ka nevojë dhe lyp. Më i mirë është i varfër që nuk lyp. E dyta, hadithi na nxit që të kërkojmë ata të varfër, të cilët, nëse kemi përdorur një sadaka, më e mira është të kërkojmë ata të varfër që nuk lypin. Dhe ata mund t'i vrejmë nga shenjat, nga paraqitja, dallohen. Ata t'i gjejmë dhe t'u japim. Se ata që shkojnë dhe lypin, gjithsesi do marrin diçka, do u japin njerëzit diçka. Kush nuk ka dhe shkon e lyp, kjo nuk do thotë që nuk është i varfër, është i varfër. Por i varfër i vërtet, dhe më i denjë për t'i dhënë sadaka, siç kuptohet nga hadithi, është ai që nuk lyp. Atë ta gjejmë dhe të përpiqemi t'i japim. Tani do kalojmë ke një çështje tjetër. Në qoftë se dikush të jep diçka pa e lyp dhe pa e lakmuar, lejohet ta marrësh. Ndërsa me lypje nuk bën ta marrësh derisa s'ke nevojë. Nuk lejohet ta marrësh kur s'ke nevojë. Umar ibn Khattab radhiyallahu an ka treguar dhe ka thënë: "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'tini al-'ata'. Fa aqulu a'tihi man huwa afqaru ilayhi minni." Thot Umar radhiyallahu an, këtë hadith në fakt e ka sjell nga Umeri Salim ibn Abdullah. Ky nga jati Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar e ka sjell nga jati i tij Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Domethënë Salimi nga jati Abdullahi dhe Abdullah nga jati Umeri radhiyallahu anhu. Zinxhir transmetuesish dhe dietarësh fakt. Umeri, Abdullah biri Umerit dhe Salimi biri Abdullah ibn Umerit. Edhe kjo është një ndër senedet më të forta, më të mira, siç e kanë vlerësuar dietarët e hadithit. Pra thot Umeri radhiyallahu anhu tregon, profeti sallallahu alaihi wasallam më jepte diçka. Dhe unë i thoshja, po i dërguar Allahut, jepi atij që ka nevojë më shumë se unë. Profeti sallallahu alaihi wasallam thoshte, "Khudhhu idha ja'aka min hadha al-mali shay'un wa anta idha ja'aka min hadha al-mali shay'un wa anta ghayru mushrifin ilayhi وأنت غير مشرف إليه ولا سائل فخذه فإن شئت فخذه فتموله فإن شئت فكله وإن شئت فتصدق به وما لا فلا تتبعه نفسك." Pra I thoshe o I dërguar Allahut, jepi atij që ka nevojë më shumë se unë. Profeti sallallahu alaihi wasallam më thoshte, merre. Nëse të vjen diçka nga pasuria, se dikush të jep diçka, ndërkohë që ti nuk e lakmon, as nuk I e dhon me shpirt pasaj, dhe as nuk e ke lyp, merre dhe bëre pronton.
Pastaj nëse dëshiron e konsumon për vete, e mban për vete. Nëse dëshiron e jep sadaka. E nëse jo, nëse dikush nuk ta ka dhënë, atëherë thot mos u jep pasaj. Mos u jep pas diçka që s'ta ka dhënë, mos e lyp, mos e kërko, mos u ashtroj dorën të tjerëve. Mos e ul veten për të marrë diçka njerëzve. Në ky hadith dalin disa mësime. Para, kur njeriu nuk ka nevojë për diçka, më e mira është t'u japë përparësi të tjerëve, të tregohet altruist. Dikush domethënë një ndihmë, ndërkohë që ka tjerë që kanë nevojë më shumë. Ne e bëjmë që ka njerëz tjerë që kanë nevojë më shumë se unë. Edhe më udhon përparësi atyre. E dyta, lejohet të pranosh çfarë t'japin njerëzit. Përderisa ti nuk ka ke lyp, edhe nuk ke qenë i dhënë me shpirt pasaj, as nuk e ke lakmuar. Po të ka ardhur pa e kërku, as dhe pa e lakmuar. Lejohet të pranosh. Profeti ka thënë merr dhe bëje promptë. Më e mirë është ta pranosh me niyetën që ta jap sadaka, u bësh mirë njerëzve, nëse ta pranosh. Po dikush mund të thotë, a në çdo rast e pranon? Këtë gjë e sheh njeriu vet. Mund të ketë raste ndryshme. Dikush mund ta jap diçka edhe pastaj ta quajnë për nder. Në këtë rast bën njeriu duhet bëj kujdes. Nëse ka frikë se ja quajnë nder dhe e poshtrojnë, më mirë mos ma prano. Prano dhe shpërble. Kjo është quajtur dhuratë. Në të kundërt, nëse ke frikë se ta quajnë nder, më mirë mos më pranu gjën për njerëzve. E nëse ke frikë se nuk ke frikë se ta quajnë nder, apo nuk të poshtrojnë, nuk ta përmendin, se kur ta përmendin është gjë e rëndë. Përderisa s'ke frikë se ta quajnë nder, ta përmendin apo të poshtrojnë, atëherë lejohet ta pranosh. Lejohet, po nuk është detyrë, nuk t'ja refuzosh. Dhuratën nuk ja refuzon tjetri. Po kur nuk ja refuzon dhuratën, kur ke mundësi me shpërbly. Se dhuratë quhet ajo që ta jep dikush, edhe ke mundësi me shpërbly. Dhe jep diçka tjetër në këmbim të saj, në fjalë. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, siç thuhet në fundin e këtij transmetimi, kana la yas'alu ahadan shay'an wala yaruddu shay'an u'tiya. Thot Salim radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Umar, i cili është transmetuesi i këtij hadithi nga Omeri, nuk lypte asgjë për njerëzve, por nuk refuzonte diçka që ja jepnin. Pra nga njëra anë nuk lypte asgjë. Se profeti ka thënë, nëse vjen diçka pa e lyp, nuk lypte. Dhe gjithashtu nga ana tjetër nuk lypte gjë, nuk refuzonte asgjë që ja jepnin njerëzit. Kalojmë në një temë tjetër. الحث على الأكل من عمل يده. Fitimi më i këndshëm është ai që njeriu, ose ushqimi më i këndshëm është ai që njeriu e fiton me dorën e vet. Ky është më i mirë se sa lypja, apo se ekspozimi vetes për dhënë diçka. Shariati na nxit që të punojmë. Përpiqemi në fitimin e mjeteve të jetesës. Dhe të mos lypim, mos mashtrim dorën njerëzve. Mos amësojnë veten muslimanët që të jetë në varësinë të tjerëve. Por të fitoj mjetet e jetesës qoftë edhe me përpjekje, qoftë edhe duke bërë çfarë do lloj pune, përderisa është e lejushme, halal.
Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu ka treguar se dërguari I Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La an ya'khudha ahadukum ahbulahu fayati al-jabal فيأتي منه بحزمة من حطب على ظهره فيبيعه فيكف الله به وجهه عن الناس خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه." رواه البخاري. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka hadith thot: të marrësh litaret, të shkosh në kodër ose në mal, të bësh dru, t'i ngarkosh druret me litaret në shtëpi dhe të shkosh në pazar ose në qytet dhe t'i shesësh drut. E në këtë mënyrë Allahu i lartësuar të ta ruaj fytyrën nga lypja, është më e mirë se sa të lypësh për njerëzve, t'japin apo nuk t'japin. Hadithin e shënon Buhari në Sahihun e tij. Abu Huraira radhiyallahu anhu ka treguar se i dërguari I Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahri khayrun lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'a." Të marrësh drun në shtëpinë, të marrësh një barr drun në shtëpinë, ngarkosh me litar një barr drun në shtëpinë dhe ta shesësh, të fitosh diçka me ta e të mbahesh me ta, është më e mirë se sa të lypësh për dikujt, t'jep apo nuk t'jep. Këtë hadith e ka shënuar Buhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Çfarë tregojnë këto dy hadithe? Islami na nxit që të punojmë qoftë edhe punë të cilat në sytë e njerëzve janë të rëndomta, por janë të lejushme, janë halal. Na nxit që të bëjmë punë të tilla dhe të mos lypim. Dhe sipas Islamit, është më mirë që të bësh punë të tilla, edhe pse njerëzve u duken të rëndomta, por që janë halal, se sa të lypësh, të ushtrish dorën njerëzve. Islami e mbron fytyrën e njeriut, e ruan dinjitetin e tij, ndaj e nxit njeriu që të punojë dhe të ruhet nga lypja. Hadithi tregon se nuk ka ndonjë gjë të keqe që besimtari të bëjë punë edhe të rëndomta për të fituar rriskun halal. Nuk është ulje për njeriu të bëjë punë të rëndomta, por që janë halal. Për shembull, të bëjë drun pyll, merret me ruajtjen e baktive, të punojnë në bujqësi, të punoj pastrues e tjerë. Ka punë të cilat në sytë e njerëzve janë të rëndomta, por janë të lejushme, s'kan të bëjnë me haram. Nuk ka asnjë farë pengese që të kryej punë të tilla besimtari. Është më e shëmtuar në vështrimin islam lypja se sa punë të tilla. Dhe lypja është e shëmtuar sepse nga njëra anë ai që lyp po shtron veten, dhe nga ana tjetër vihet në vështirësi ose në ngushticë personi për të cilit lyp. Prandaj lypja është diçka e shëmtuar. Ushtrimi I punëve apo zanateve të tilla ka përparësi edhe ndaj disa punëve të cilat janë haram apo janë përzierë me haram. Për
Shembull më e mirë është punosh pastrues rrugësh apo të punosh kamajer në një klub. Është më e mirë të punosh pastrues rrugësh, sepse është punë halal. Më mirë të punosh bari apo të punosh drejtor, bankier apo financier apo llogaritar në një bank me kamat, dhe bankat në Shqipëri janë gjithë me kamat. Më mirë të punosh bari. Më mirë të punosh bujk apo të punosh polic, ushtar, edhe çfarë punë tjera, domethënë shërbim zullumqarve. Padyshim, më mirë të punosh bujk, sepse është punë e ndershme dhe halal. Lypja poshtron njeriu në këtë botë dhe mund të jetë dhe poshtrim ditën e gjykimit, siç e tham. Fitimet haram, punët haram, dhe ato mund të sjellin poshtrim për njeriu. Sepse gjunat sjellin poshtrim. Allahu lartësuar thotë në Kur'an: "Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim." Kë poshtron Allahu, nuk ka kush e nderon. Prandaj njeriu duhet që të ruhet nga haram. Të shumt janë njerëzit të cilët mendojnë se duke bërë një punë haram, ose duke bërë një punë e cila ka haram, por që sipas tyre është punë me prestigj, punë me vlerë, punë me të ardhura, do të ruaj veten. Po do nderoj dhe veten si musliman, se muslimanët bëjnë vetëm punë të rëndomta. Do të bëjnë punë të larta, thonë. Kjo mund të jetë shkak që ky njeri të shposhtrohet një të ardhme, se fundi i gjunave është poshtrimi. Dhe Allahu lartësuar e di se si rrotullon punët. Ka vëllezër muslimanë me fjalë që ngurojnë bëjnë punë të tilla si bujq, bari, tregtar, picier, thonë, apo bën gjithë muslimanët picier, mekanik, ka lloj punësh me fjalë, ndërtues, edhe rendin pas ca punëve të cilat nuk mund kryhen pa bë haram. Nuk kanë fitim ndershëm dhe të pastër. Pse? Sepse sipas tyre duhet që muslimanët të kenë prestigj, dhe muslimanët të kenë figurë, muslimanët bëjnë punë me pozitë. Këta njerëz mund të fitojnë për një farë kohe pozitë në sytë e njerëzve, por përfundimi pastaj mund të jetë poshtrim, sepse kanë zgjedhur haramin për plotësuar nevojat dhe jo halalin. Janë përpjekur të gjejnë një mënyrë të palishme dhe jo një mënyrë të lishme. Profetët e Allahut kanë ushtruar zanate të ndryshme. Daudi a.s. ushqehej me dorën e vet dhe ka punuar farktar, rrihte hekurin. Ai e zbuste hekurin me dorë, siç është shpjeguar me fjalë. Edhe ushqehej, mbahej me to. Profeti Abu Huraira radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kana nabiyullah Daud la ya'kulu illa min 'amali yadihi." Rawahu al-Bukhari. Profeti Allahu Daudi alayhi salatu wasalam ushqehej vetëse me fitimin e dorës vet. Hadithi na nxit që të marrim për shembull profetët e Allahut në kërkimin e rriskut mjeteve të jetesës, duke punuar dhe jo duke lypur. Kërkojmë mjetet e jetesës duke punuar dhe jo duke lypur. Hadithi gjithashtu tregon vlerën dhe mirësinë e punës për të fituar rriskun. Ashtu sikur se bonte profeti Allahu Daudi alayhi salatu wasalam, dilte dhe punonte për të fituar rriskun. Hadithi tregon se duhet të bëjmë shkaqet dhe të mbështetemi me Allahut. Të punosh shkaqet nuk bie ndesh me mbështetjen tek Allahu i lartësuar. Disa njerëz e kanë keq kuptuar këtë çështje. Kanë menduar se
tregtia, bujësia, profesionet e zanatet, domethënë veprimi i shkaqeve, e thënë shkurt, veprimi i shkaqeve bie ndesh me mbështetjen. Ndaj mbështetjen tek Allahu. I kanë lënë punën, do thonë po mbështetemi në Allahun dhe na vjen rrisku. Kjo gjendje nuk është e saktë. Profetët e Allahut kanë punuar, kanë bërë punë të ndryshme. Profeti ka thënë një hadith, ma min nabiyyin illa wara'a al-ghanam. Çdo profet ka ruajtur bagtit. Qalu wa anta ya Rasulullah, than edhe ti i dërguar Allahut i ke ruajtur bagtit, qala wa ana kuntu ar'aha li ahli Makkah ala qararit. Thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, edhe unë i kam ruajtur bagtit për banorët e Mekës për disa qirat. Qiratet ishin pare ari, domethënë që ndarka ari, më themi. Pra, ka pas profet që kanë punuar bari. Dauda sallallahu ka punuar si faraktar. Atire të regonë se muslimani mund të bëjë dhe punë tilla, duke kërkuar rriskun halal. Është më mirë sa me lyp. Dhe gjithashtu është më mirë se me bë punë që japin një farë prestigji ke njerëzit, bëjnë që të ngrihet ke sytë e njerëzve, por që punë haram, apo ka të bëjë me haramin, ose nuk mund të arrihet pa bë haram. Ja po e përmendin shumë qartë në fjalë. Ka shumë, për shembull, ka vëllezër musliman që i çojnë vajzat me studuar për konvikte jashtë shtetit. Vëllezër musliman, familje islame. Se thot siguritarën e vajzës. Do marrë një shkollë të lartë për kjo. Dhe pastaj do punësohet. Tu lind pyetja. E para njëherë lejohet që me dal vajza nga shtëpia? Këtu ka pikë pyetje. E dyta, lejohet vetëm rast nevoje. Vajza ka vend në shtëpi, do të martohet. Jo tik. E dyta, lejohet me çu vajzën në një shtet tjetër në një konvikt? Kjo është problem. E treta, lejohet vajza të studiojë në një ambient të përzier? Nuk lejohet, është haram. E katërta, masi të marrë profesionin kjo vajza, ku do punësohet? Do punësohet në një vend të përzier, është haram. Çfarë punë do bëjnë? Do bëjnë punë halal apo haram? Profesionet ekzistuese sot në shumicën e rasteve sigurojnë një punë haram dhe halal. Sa punët halal janë fare të lehta, s'ka nevojë fare me shkollë të lartë. E pesta, kjo vajzë që do shkollohet, do martohet, a nuk e ka vend në shtëpi. Allahu thot: "Wa qarna fi buyutikunna", qëndroni në shtëpiat tuaja, thot Allahu në Kur'an. Kurse ajo do hyjnë duel me burrin, si do thot: "Jo, unë kam marrë gjitha shkollë. Dhe unë dua të punësohem." Edhe do kundërshtohet fjala e Zotit, qëndroni në shtëpiat tuaja. "Wa qarna fi buyutikunna". Ky model jete nuk është i saktë. Dhe është për të ardhur keq se shumica e muslimanëve kanë këtë mendje. Shumica e kanë mendjen që më udhon vajzën në një shkollë të lartë, në një profesion, më gjojë si pas tyre, ndërkohë që vajzën e ma baba, e pastaj e ma burri. Këto janë rregullat e fesë. Këto janë konceptet gabuara, do idetë perëndimorëve, të cilët kanë hyrë mes muslimanëve dhe janë duke i gryer pak nga pak. Flasim edhe për djemt, ku ka hyrë në mendje një pjesë të shumicës me fjalë, që duhet patjetër dhe djalë të bëjë një shkollë të lartë dhe të marrë profesion shumë rrallë. Por lind pyetja, profesione që do të bëhen, shkolla e lartë sot mund të marrësh në Shqipëri një shkollë të lartë pas studiuar në një vend përzier? Përgjigjja jo. Do shkojnë, do e çojnë nga një familje pastër islame, dhe e marrë djalën dhe e çojnë në një shkollë të lartë përzier, me meshkuj dhe me femra. Pse do marrin profesion aty? Po a nuk ka punë halal në Shqipëri? Ka. Do kërkojnë që të bëhen profesion, po thot dikush unë do ndihmoj fen. Feja ndihmohet me halal. Nuk ndihmohet me haram. Pastaj shpëtosh veten ka përparësi ndaj ndihmës që ti mund t'u japësh tjerëve. Farzi kifaje, ka farzi ain, ka përparësi ndaj farzit kifaje.
Domethënë ti pse më e boti këtë haram që shpërtosh disa të tjerë nga harami. Ky është koncepti i gabuar. Edhe disa thonë dhe çaj vajzën thotë bëhet mjeke, faktikisht kështu thonë gjithë, po shumica e vajzave muslimane do bëhen mjeke. Po gjithë thotë bëjmë edhe se kanë nevojë për mjeke muslimanët, kanë nevojë për ginekologe. Pyetja është a mund ta bëj shkollën kjo apo haram? Se bën dot. Se do jetë në ambient përzier. Meshkuj e femra përzier, se kjo është shkolla në Shqipëri, për mjekësi, për ginekologji dhe për infermieri. Domethënë po marrin këto zanate që janë nevojshme për femrat me fjalë. Mos flasim për tjera që shumica e muslimanëve i çojnë me fjalë për llogaritare, për financiere, për juridike, lloj-lloj zanatesh me fjalë. E dyta, masi të marrin shkollën ku do punësohet në ambient përzier, se ginekologë spitalet dihet, domethënë spitalet o spitale shtetërore ose private. Dhe spitalet private i marrin vetëm se njerëzit e prishin në Shqipëri. Se spitali privat është biznesi më i rënd, më i madh. Dhe njerëzit që janë të lidhur me politikën nuk bëjnë dot spital private. Kanë provuar ca vëllezër musliman me bë klinikë dhe s'kan bë dot. Pale spital madh me fjalë, kjo që do detyrohet ajo që marron për mjekët, për infermierët, punojnë në një ambient përzier. Kjo që haram pas haramit. Pse do i bën gjithë harame? Që gjoja do shpëtojnë ca motra muslimane nga harami. Që ato motrat muslimane me fjalë kur të lindin me një muslimane dhe jo. Ne themi që ka përparësi që kjo truj veten nga harami. Sa jo të muslimane për shembull do bëjnë haram kur të lind. Se do lind me një femër të huaj jo muslimane. Për shembull e thonë. Edhe kjo do bëjnë haram. Më ka përparësi që kjo truj veten kundrejt asaj muslimane. Kjo është e para një. E dyta, mundësia që kjo të bjerë haram kur është në përzierje e kështu me radhë është më e madhe se sa ajo muslimonja kur lind. Se kur njeriu kur ai lind mundësitë janë të vogla që të bjerë haram, se ajo ka hall lindjen, s'ka hall tjetër. Ajo është rregull fetar, por 99% apo në përgjithësi nuk bien haram kur është lindje femra. E treta, e tham që mendon që do realizoj, do bëhet një spital privat i pastër musliman, por se ajo ky është thjesht një hamendësim. Janë interesa imagjinare, nuk janë reale. Përveç kësaj, Allahu i zgjidh punët. Kur ne kemi frikë Allahu, rregullon Allahu punët. Siç i ka zgjidhur tuaj 20 vjet. Para në Islam, ca mjekë, ca infermierë, kështu më radhë rregullojnë punët muslimanëve. Dhe ajo që duhet ta ndajnë çdo musliman mirë është, nuk kërkon Allahu prej nesh të mendojmë se shumë vëllezër muslimanë kur bëjmë lloj diskutime të tilla thonë, "Ore po kush do i majnë musliman? Kush do i ushqejnë muslimanët?" Sikur bëjmë pyetje me fjalë që si do ja jap Allahu rriskun njerëzve. Nuk ngarkon Allahu ty për këtë lloj muhabetesh. Çdo njeri mëron për veten e vet. Shpëto veten dhe familjen tonë. Ruaj veten nga harami. Allahu i furnizon njerëzit. Ai u jep rrezikun muslimanëve. Ai ruan nga haramet. Ai shpëton nga rreziqet. Mos mbaj njeriu hallet e robëve të Allahut, se ato i ka marrë përsipër Allahu, secilit mendon për veten e vet. Mos majm hallën sot ne se si të zgjidhin muslimanët problemin për mjekë. Sa të punë zgjidh Allahu, secili shoh për veten e vet, ka nevojë për mjekë apo jo, ka nevojë për hall apo jo, dhe kështu vazhdojmë me fjalë. Profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër që ka transmetuar Abu Huraira ka thënë: "Kana nabiyullah Zakaria ya'malu najjaran." Zakaria alayhi salatu wassalam ka punuar marangos. Në një hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma akala ahadun qattu khayran من أن يأكل من عمل يده وإن نبي الله داود عليه الصلاة والسلام كان يأكل من عمل يده." Askush nuk ha ushqim më të këndshëm se ai që e fiton me dorën e vet. Dhe profeti Allahu Daudi alayhi salatu wasalam hante atë që e fitonte me dorën e vet. Ushqimi më i këndshëm është ai që e ke fituar vet, që e ke fituar me djersën e ballit, që është pjesë është fryt dhe rezultat i angazhimit i djersës dhe i punës tënde. Çu kuptohet nga ky hadith e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Hadithi pra
Mëson muslimanin që të mos jetojnë varësi të tjera, mos mashtri dorën tjera, mos lyp, po të punojnë dhe të angazhohet. Ama të bëjnë punë halal, sikur që e sqaruam. Në mësimin e ardhshëm inshallah taala do të sqaroj ajetin e surës Jumu'a, në cilin Allahu i lartësuar thotë: "Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Kur të marrë namazi thotë, përhapuni në tokë dhe kërkoni rriskun, mirësinë e Allahut subhanahu wa taala. Lutë Allahu lartësuar që të na bëjë të dobishme këto që dëgjuam.